Ndërkohë, nga ajo largimi ose tërheqja jo e Zotit Basha, jo praktikisht, por në publikisht faktin, nuk u rikthyem një tezë të re që thosh që ka ndryshuar diçka dhe ti vetë Zotri, bestohesh. kush mendonte që ka mbështetje dhe ka një program që bashkon demokratët dhe sjell Partinë Demokratike në pushtet, le të kandidonte. Nuk është Atëre. përveç një personi, Zotit Berisha. Çdo person tjetër gëzonte drenat hyte të kandidote. Për sa kohë nuk kishte një aplikim të tillë nga asnjë nga këto aktor dhe faktor, sepse Zoti Bardhi këtu ishte për një vit të gjys. Nuk e organizoi Partinë Demokratike. Jo, Nuk u faktorizua momentin ka që qenë një kthehet, kryetar të në komanduar momentin me që zotin hyn. Alibej dhe në mbledhjet që janë bërë, neve kemi burime dhe janë shkarkuar zotit Alibej në mënyrë të vazhdueshme të dilen në terren, të bëjnë zgjedhje nga strukturat e gjitha dhe vazhdonin me parimin që i thoshte zoti Basha që nuk duhet të përçajmë strukturat, nuk duhet të përçajmë strukturat. Tani krejt papritur ka një kthesë të madhe dhe dilë dhe thuhet që tani ne do ndajemi, nuk kemi më një Unë parti. nuk e di çfarë burime shkeni ju, i nderuar. Në mënyrë konstante Unë kam di, kam ndjekur. qenë pjesë e shtabit elektoral të Zotit Bejko dhe akte të caktuara të leadershipit të kohës kanë funksionuar si shkopinë në rrota për kandidatin e zyrtar të Zoti Partisë Bardhi tha që edhe Demokratike, Zoti kështu që Basha ka punuar për po kandidatet tani e primarës. Zoti Do Bardhi diskutojnë citoi tre edhe këtë bashki. Çështje, po Citoi tre tre bashki bashki. mjafton, Atëherë, sikur edhe një ose një gjysmë tani të duke ishte qenë pjesë e mjafton. strukturave, unë kam informacione kontakte me struktura të çdo dege. Të treja ato bashki që citoi Zoti Bardhi, të treja bashkit janë shit nga rithemelimi, janë lënë tavolinë. A ka Si patur një kurbini, mbështetje të si Zotit Basha për këtë kandidat, si thotë Zoti Bardhi se ka mesazhe? në mënyrë absolute nuk është përfshirë Zoti Bash me DNA-n time dhe me aq Ai tha, informacione ti tregoj në publik qoftë ose në ai të kundër do publikon publikoj mesazhe, mesazhe. Çfarë do të Po ti rriqeni? publikojmë se po na bën presion Zoti Bardhi, ti publikoj. Pse nuk i Po publikoj? atëherë çfarë, Le cili do të jetë qëndrimi juaj si kam, antar kam, i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, nëse rezulton e vërtetë ajo që thot Zoti Bardhi dhe publikohen mesazhet ku vërtetohet se Zoti Basha ka mbështetjen ndaj tre kryetarëve të ose më saktë tre kandidatëve të koalicionit bashkëfitojnë në tre bashki. Atëherë ka diçka. Mbështetja është Çfarë? një term, një nocion shumë i gjerë. Mbështetje financiare, mbështetje me vota, mbështetje me Akoma më struktura, kesh, mund të ketë mbështetur edhe atëherë, financiarisht kandidatin e ku koalicionit konsiston bashkëfitojnë, të Zotit gjoha, Berisha, me që kanë se është shqitur, kolaj të mund thush, ta të edhësh qenë edhe najer, 50 ta edhësh najer këtë teorinë që e ke mbështet. Si e ka mbështet? Me vota, ku ti tha bëj vota? Me para, ku Bazës. qarkullon, kush? Po pra, Ju ashtu, aluduat për kështu që hyn, mbështetje atëherë, në qofë se përmes këto du votave t'alë, ose në financiare, qofë se po. Zoti Basha ka mbështet këto kandidat, atëherë hyn në lojë një aktor i tretë. Struktura, biznese, para, qarkullime, tjerë me radhë. Zoti Bardhi, kur i hyn kësaj pjesës së akuzës se Zoti Basha është përfshirë dhe ka mbështet, le ta provoj ta çojë deri në fund. Në të kundërt do i kthejnë bumerang. Po sillet nisoj si Berisha. Nëse e provon. Nëse provon, atëherë le ta provoj. Nëse provon, flasim momentin kur të provohet. Unë kam A s'ka bindje se moral nuk më pas Zoti njësoj si Basha për Berisha këto. usoll edhe pjesa tjetër që në momentin që doli kundër apo pati disa umblot me një herë dhe i hiqet vula. Domethënë të njëjtat akuzat bëhen të ndërsjellta.